pa ju, rikthehemi edhe një herë. Kancelaria Merkel ka qenë në fakt një ndër nxënësit më të mëdha të afrimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Madje një vit më parë ajo lobojë, kujtojmë të gjithë, edhe kundër Francës. Dhe ajo deklaroi se nuk premton mbajtjen e konferencës për Shqipërinë këtë vit, por tha gjithsesi më shpejt. Çfarë ka ndodhur sipas teje? Mendoj që ka një ndryshim 360 gradë të qëndrimit Gjermanisë, po vetë Bashkimit Evropian. Dhe janë tre arsye të forta për këtë. Unë dua të jem konsekuent në ato që kam thënë 2 muaj më parë për teleshikuesit dhe në emisionin tuaj. Kam thënë dhe kam deklaruar që Edi Rama do detyrohet të japë dorëheqje dhe Shqipëria do shkojë në zgjedhje pa Edi Ramën. Dhe jo rastësisht, Bashkimi Evropian ka lënë mbledhjen e Këshillit Politik në mars për t'i dhënë një goditje qeverisë shqiptare 1 muaj përpara zgjedhjeve. Dhe janë tre arsye të forta pse do ndodh kjo. Së pari, është mirë që Edi Rama ta kapi këtë mesazh politik dhe dorëheqjen të zgjedhë modelin e Zaevit, të shkojë në zgjedhje me braçin kryeministër apo me dikë tjetër, si mundësi e vetme për të legjitimuar rezultatin e zgjedhjes, fundja qoftë pro tyre. Tani pse ndodh kjo? E para sepse Edi Rama është futur totalisht gabim në marrëdhënie duke u bërë mentor i një marrëveshje politike mes Serbisë dhe Kosovës, duke dalë garant në tryezën e realizuar në Shpinë e Bardhë me ish presidentin tashmë Donald Trump, në një marrëveshje e cila ishte tërësisht e disfavorshme për Shqipërinë dhe ishte kundër interesave të Bashkimit Evropian, duke lënë në hije Bashkimin Evropian si një garant për marrëveshjen dhe stabilizimin e marrëdhënieve Serbi-Kosovë. Dhe këtë Gjermania dhe Bashkimi Evropian nuk mund ta pranonte, se për këto arsye i dha goditje Ramush Haradinat, i dha goditje Hashim Thaçit dhe gjithë liderëve të tjerë të cilët ishin pro Trump apo pro Amerika. E dyta, Edi Rama duhet t'i japi dorëheqjen dhe Shqipëria do shkojë në zgjedhje pa Edi Ramën, sepse ky ka dalë garant për një ligj të ri pa realizuar reformën. Atëherë, për cilin ligj ke fjalën? Për ligjin elektoral, pra, okay. Duke hequr koalicionet dhe duke bërë një ligj krejtësisht një anshëm. Atëherë, ai duhet t'i tregojë Europës që garanton zgjedhje të lira pa qenë ai kryeministër, ose garanton fitoren e tij pa ndikuar në pushtet dhe pa qenë kryeministër. Atë që bëri Zaevi. Nëse shqiptarët do e votojnë Partinë Socialiste pa Ramën kryeministër, le t'i thotë BE-së, ja populli votoi me këtë ligj në mënyrë të njëanshme, do të ndikova si kryeministër. E treta. Bashkimi Evropian është një strukturë e cila nuk ka bashkuar shtetet për shkak gjuhës. Pra, shtetet evropiane nuk flasin njëjtën gjuhë, flasin 25 gjuhë të ndryshme. Nuk kanë asnjë fe të përbashkët, nuk është as bashkim i kombeve me të njëjtën fe, nuk është as bashkim i një kombi, janë kombe të ndryshme. Madje kombet evropiane kanë pas lufta të ashpra mes tyre, më të ashpra, një histori luftrash më të ashpra se sa kanë pasur shqiptarët në Europë, gjermanët në francezët, gjermanët në polakët e tre, tjerë kemi miliona të vrarë mes njëri tjetëri. Ajo që parim ban të përbashkët, është standardi ligjor, politik dhe ekonomik. Dhe Shqipëria, nuk janë ato dy ligje, ne duhet jemi korrekt. Shqipëria është tërësisht jashtë standardeve europiane, i takojmë standardeve afrikane. Ne vetëm geografikisht jemi në Europë. Për çfarë standarde që ke fjalën? Ne afrohemi i bashkimit. Për çfarë? Nëse do kishim standarde europiane, do ishim antarë. Nuk po flasim për shteti ligjor, juridik. E dëgjon drejtën? Atë drejtësa thot, po të kishim ato standarde europiane, do ishim në Europë. Antarë, po ne po flasim për negociata. Po, tani dalim vetë pjesa e BE-s. Dgjoj. Tani ky është përgjegjësia politike e Edi Ramës. Po përpjekja për ta spostuar debatin ndër Kosovës nuk duket e pandershme nga pikpamja. Një minutë ta mbaroj. Po. Vetëm ta mbaroj një sekond. Tani të vim tek çësia e BE-s. Tani ka ardhur një moment që ne shqiptarëve duhet i themi një opsion B të pa thënë në këto 30 vite. Negociatat ndoshta mund të hapen me Shqipërinë. Po a ka një opcion bëshë që Shqipëria kur mos jetë antare Bashkimit Evropian, ose tjetë shumë largë, një gjë mund të themi sot, që brezi i tretë nuk do e përjetoj dot Shqipërinë në BE. Pse? Ka disa arsye. Hapja e BE-s e dëmton stabilitetin e BE-s.
Kjo është analizë tjetër. Kjo është një analizë tjetër që nuk e mbaron dot tani. Qëndrojmë tek kjo analiza e parë, Shqipëria dhe BE-ja. Sepse shqiptarëve ka ardhur një moment i themi të një tezë të cilën deri sot nuk është artikuluar. Ka disa arsye politike apo rrethana gjeopolitike të cilat Bashkimi Evropian do shkojë drejt izolimit. Do ta diskutojmë më vonë këtë. Të ardhmen çfarë do të ndodhë BE-s dhe Shqipërisë në BE, diskutojmë më vonë këtë. Po pyetja e parë, jo, pyetja tani nuk kam unë. Pyetja realisht është pyetja që të bëri Dreca. Pyetja që të bëri Dreca është një tjetër, po e kemi pjesë fundit atë çështje, ajo që po them është një tjetër. Dreca tha, ti kishim ato standarde do ishim në BE. Tu rri dhe mos më shkon në një tezë. Po. Shteti ligjor dhe politik që ka Shqipëria është totalisht të një sistemi më keq se sa Afrika apo Amerika Latine. Okay. Një vend i cili nuk numëron votën, një vend i cili nuk ka gjykata, një vend i cili nuk ka institucione, nuk mund të jetë pjesë e BE-s, tani ne jemi korrekt. Nuk është asgjë që nuk i ka për shkak as gjykata kushtetuese. Është një sistem i tërë i ndryshur i cili nuk ka një rregull. Dëgjoj pak Drecën, të lutem.